Ky që shihni është një ekzemplar i rrall i veprës vargjet e lira të Migjenit. Botimi u shtypur nga shtypshkronja Gutenberg në vitin 1936, por nuk ka kapak, duket si një gjysmë libri dhe nuk u lejua të publikoj. Në 100 vjetorin e lindjes së poetit madh shqiptar, Biblioteka Kombëtare ekspozon këtë vepër për herë të parë. Sipas Aurel Plasarit, ajo u gjendë rastësisht në fondet e institucionit para 2 vitesh dhe ka mjaft rëndësi për studiuesit pasi u shtypur në kohën kur Migjeni ka qenë gjallë, ndryshe nga botimi i parë jo vetëm i vargjeve të lira, por i të gjithë krijimtarisë së tij që pa dritën e botimit pas vdekjes së poetit 27 vjeçar. Është një histori e njohur se si u fillua shtypi dhe nuk doli dot libri nga shtypi në 36-ën prej shtypshkronjes Gutenberg. Ka pasur shpjegime të ndryshme, shpjegime të që lidheshin me censurën, po ka dhe shpjegime që lidheshin me probleme financiare të, dhe të mundësive të botusit dhe të shtypshkronjes. Janë tekstet e shtypura në gjallje të ti, dhe në të kuptim është shumë interesant të verifikohen, të balafaqohen me tekstet që janë botuar më vonë. Krijuesi një prej veprave më të shquara poemës së mirimit u shkujtuar këtë 100 vjetore dhe nga studiuesit dhe akademikët. Ata kanë kërkuar një ridimensionim të figurës së Milosh Gjergj Nikolës, vargjet e të cilit gjatë komunizmit, sipas studiuesve u veshën me nuancat të realizmit socialist. Gjatë komunizmit, vepra Migjenit u lexua si pararendse e realizmit socialist, si për të pohuar zanafillat letrare, një metode jo letrare, por propagandistike. Nxënësit në shkolla, studentët në universitet, mësuesit, por edhe studiuesit, mësuan dhe u mësuan me Migjenin në thonjza socialist, duke harruar në thonjza apo anashkaluar në thonjza, deri duke groposur letërsinë e vërtet Migjenit. 100 vjetori i gjeniu të poezisë shqip do të kujtohet në teatrin kombëtar, në ato të operës dhe baletit, por edhe me përmbledhje botimesh.